ishte mërgata jon ajo që qëndroi në ball të qendresës son, luftës për mbijetesë dhe luftës për shtet të pavarur e sovran. Por mbështetja e mërgatës nuk u ndal me kaq. Kontributi i saj për dekadash e ka shëndruar atë edhe në një krah të fort ekonomik të familjeve dhe të shtetit të Kosovës. Ky angazhim nuk u ndërpre asnjëherë. Fal kontributit të mërgatës son, u arrit të mbahej gjallë edhe sistemi paralel i arsimit, shëndetësisë dhe kulturës në vitet e 90-ta, në një kohë kur populli shqiptar në Kosovë po rrezikohej nga shfarosja. Kjo mërgatë mbi të gjitha bëri të mundur mbajtjen gjallë të idesë politike për lirinë dhe pavarësinë e vendit tonë, nga se secili mërgimtar në fakt ishte një ambasador i Kosovës në përhapjen e të vërtetës dhe mbrojtjen e të drejtës sonë në liri dhe pavarësi. Rrugtimi i tyre është një me fatin e vendit, ndaj me 1997, kur lufta për lirinë e Kosovës mori hov, shumë të ri e të reja nga mërgata ju bashkuan varganit të lirisë duke u mobilizuar në ushtrinë çlirimtare të Kosovës si mbrojtës të vendit tonë. Në këtë mënyrë mërgata jonë nuk e luajti, nuk e luajti vetëm rolin mbështetës për Kosovën, por u bë hisedare kryesore në procesin e lirisë dhe pavarësisë së vendit tonë. Yusuf e Bardosh Gërvala, Kadri Zeka, Agim Ramadani, Sali Çekaj, ushtarët e batalionit Atlantiku e shumë të tjerë, janë vetëm disa nga herojnë të cilët ranë në altarin e lirisë, duke qenë së pari aktivist të çështjes kombëtare, në si mërgat në vendet ku jetuan dhe vepruan. Por nuk janë vetëm individët, ka edhe shumë shoqata të cilat grumbullojnë shqiptarët në mërgat, e që kanë bërë punë të jashtëzakonshme, qoftë në mesin e shqiptarëve të Amerikës, pastaj në Zvicër, Gjermani, Mbretëritë Bashkuar e në shumë shtetet të tjera të Evropës e të botës. Por asgjë ndoshta nuk dëshmon më shumë lidhjen e fortë me rrënjët, sesa arbreshtët tanë, të cilët ruajtën gjuhën e traditën për shekuj të tërë. Pra kontributi mërgatës shqiptare në zhvillimin e Adheut është i pamatshëm. Sot në përmjet remitancave, investimeve, filantropis dhe shkëmbimit të njohurive, mërgata jonë vazhdon të marë pjesë aktiven për parimin ekonomik, social e kulturor të vendeve tona. Ata nuk janë vetëm qytetarë që jetojnë në dhejtë të huaj, por përbëjnë potencial të rëndësishëm për transformimin e shteteve tona në përmjet përvojës dhe ekspertizës të tyre. Mërgata luan rol të rëndësishëm si agjente e ndryshimit dhe avokuese për zhvillim. Përvojat e tyre krijojnë një perspektivë unike për qeverisjen, çështjet sociale dhe politikat tona. Në fakt, imazhi më i mirë i Kosovës janë pikrisht mërgata jonë, njerëz punëtor, adhëtar që busull orientimi e kanë vendin e tyre të priardhjes, Adheun e tyre. Sot kemi shumë arsye të krenohemi si shqiptar, sepse shumë figura nga mërgata jonë janë shëndruar në referenca botërore. Nga Dua Lipa, krenaria e vendit tonë, e deri te Rita Ora e artistë të tjerë të mëdhenj, na kanë bërë vazhdimisht krenar. Nga Zëri Magjik i Elbenita Kajtazit e Ram Lahajt, e deri te futbollistët në ekipe të ndryshme botërore si Gjaka, Shaqiri, Muriqi e shumë të tjerë, futbollistja jon kampione kosovare Aslani e shumë të tjerë në sportet të ndryshme, pavarësisht se ku kanë luajtur apo performuar, zemrat tona gjithnjë rrahin një me të tyret. Të nderuar të pranishëm, mërgata jonë me shumë nisma ka dëshmuar shpirtin kreativ duke themeluar, udhëhequr biznese, por edhe duke bartur mbi supe përgjegjësi në sferën e politikës e diplomacisë. Mbështetja ekonomike që marrim nga mërgata është përcaktuese edhe për qëndrueshmërinë tonë ekonomike. Të dhënat nga Bankat Qendrore e Kosovës tregojnë se trendi i remitancave për Kosovën vazhdon të rritet çdo vit. Pavarësisht kësaj të mire nga mërgata, ajo nuk është vetëm kontribut material për vendin, është frymëzim.
është frymëzim dhe përpjekje për një Kosovë më të mirë. Shteti i Kosovës ka krijuar kushtet favorshme për investime nga mërgata, ndaj është me rëndësi që përvojën dhe kapitalin e tyre të mund ta investojnë edhe në atdheun e tyre. E me ndryshimet e fundit që i kemi bërë në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, mërgata jonë më në fund do ta ketë të drejtën të votoj edhe në ambasadat e konzulatat tona aty ku ata jetojnë. Duke njohur rolin e jashtëzakonshëm të mërgatës sonë edhe në demokratizimin e vendit tonë, realizimi sa më i lehtë i të drejtës në votë është esencial. Prandaj bashkërisht e çdo ditë, secili prej nesh në mënyrën tonë do ta bëjmë të mundshme një mjedis ku mërgata është jo vetëm e vlerësuar, por edhe e fuqizuar për të kontribuar edhe më tej në zhvillimin e shteteve tona. Mërgatë dashur, faleminderit për përkushtimin tuaj të palëkundur. Faleminderit për përpjekjet tuaja të palodhura e mbi të gjitha për dashurinë e pakusht ndaj atdheut. Ndoshta nuk ua themi mjaftueshëm, por ne e kuptojmë mallin tuaj dhe sakrificën e gjithë secilit prej jush. Ne kurrë nuk do të ishim këtu ku jemi sikur mos të ishit ju dhe mbështetja juaj. Shteti i Kosovës, ëndra e kahmotshme e shumë brezave, mban edhe vulën tuaj. Ju faleminderit shumë.